Një nga zyrtarët e regjimit iranian do të gjykohet edhe në Durrës. Gjykata ka vendosur të zhvendosen nga Suedia në Durrës, pasi është qyteti më i afërt me Manzën ku strehohen si azilant politik mujahedinët iranian, të cilët do të dëshmojnë në këtë çështje. Gjykimi ndaj Hamid Nuri ka nisur më 10 gusht dhe vazhdon ende. Ai akuzohet për masakrimin e të burgosurve politik, duke përdorur postin e tij. Hamid Nuri, si zëvendës prokuror, ka çuar në gjykim të padrejtë rreth 30,000 të burgosur. Ditën e sotme do të zhvillohet seanca e parë gjyqësore, e cila do të vazhdojë në gjykatën e Durrësit deri në datë 19 nëntor. Familjarë dhe anëtarë të kampit Afshar 3 në Manz, ose siç njihet ndryshe si opozita iraniane në Mërgim, do të dëshmojnë sot për krimet që ata denoncojnë se ka bërë Hamid Nuri. Një nga dëshmitarët tha se ndihem mirë që gjyqi është zhvilluar këtu, pasi 90% e viktimave ishin mujahedin. Do të dëshmoj për vdekjen e 6 anëtarëve të familjes, që u vran nga regjimi duke u torturuar me burg. Vëllai im Ali u ekzekutua duke u djegur. Vëllai tjetër ishte vetëm 15 vjeç kur u arrestua, u dënua me 4 vite burg dhe u vra më pas nga ushtria. Masakra për cilën bëhet fjalë ka ndodhur në Korik të vitit 1988, duke u konsideruar nga juristë shumë të shquar si gjenocid dhe si një nga rastet më flagrante të krimit kundër njerëzimit që nga lufta e dytë botërore.